Ndryshimet në kabinetin qeveritar shtyhet për nesër seancë e arzakonshme parlamentare. Seanca e posaçme parlamentare për ndryshimet në qeveri është shtyrë për ditën e nesërme. Ndryshimi i propozuar nga kryeministri Edi Rama në Kongresin e Partisë Socialiste u dekretua ditën e djeshme nga presidenti Bajram Begaj. Në seancën që ishte planifikuar të mbajë ditën e sotme, pritet bëhet betimi i Elisa Spiropali si kryetare e kuvendit dhe betimi për tre ministra të rinj, ndryshimet në qeverinë dhe Partinë Socialiste. Elisa Spiropali, nga posti ministre së shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, emërohet kryetare e kuvendit pas dorëheqjes së Lindita Nikolla. Taulant Ballai, nga posti i ministrit të brendshëm, emërohet ministër i marrëdhënieve me parlamentin, posti mbajtur deri më sot nga Elisa Spiropali. Ervin Hoxha emërohet ministër i brendshëm, posti mbajtur deri më sot nga Taulant Balla, aktualisht mbante postin e kreut të IKMT-s. Petrit Male emërohet ministër i financave, posti mbajtur deri më sot nga Ervin Mete, aktualisht mbante postin e kreut të AKBN-s. Piro Vëngu emërohet ministër i mbrojtjes, posti mbajtur deri më sot nga Niko Peleshi, aktualisht mbante postin e drejtorit të autoritetit portual të Durrësit. Bledi Çuçi, nga posti i kryetarit i grupit të Partisë Socialiste, emërohet nën kryetari parlamentit, posti mbajtur deri më sot nga Ermonela Felaj.